السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kemi një pyetje, të selam aleikum, janë në shkollë të lartë dhe kam provim me një profesoresh që nuk shef mirë dhe nuk i shikon çfarë kemi shkruajtur. Vetëm si volum. Ajo thot nuk e bën punën e saj. A është i lejuar kopimi apo me quaj një fletore plot nga shtëpia të mbushur? Bismillah, alhamdulillahi wahdahu wa ba'd. Kopimi në asnjë rast nuk është i lejuar. Në asnjë rast. Nuk lejohet me kopju. Pse? Çështja nuk është se ai nuk qet ty, apo edhe nëse ai nuk i kryen punën e vet profesionale. Ha, vetëm shënon ashtu dhe po e shef volumin që po thuhet në pyetje. Çështja është se ti nesër ke me marr një diplomë. Edhe ajo diplomë garanton për profesionalizmin tënd, për aftësitë tua. Dhe ti nëse për shembull nuk e ke mësuar një lëndë që është shumë e dobishme për shembull mjeksi. Ha, në medicinë, në një profesion ti e ke kaluar vetëm asesori, ke bë mashtru, po s'ke mësuar lëndën për shembull. Anatominë apo diçka tjetër. Nëse ke më dal mjek, nuk mundesh më ardh me rezultate apo me diagnoza të qëllume sepse ti nuk je i aft. Nuk ke kërkuar hakun diplomës. Ha, mundesh nëse më bë dëm, nëse më bë dobi ti bën dëm. Me punën që e bën ti si mjek. Pse? Sepse s'ke qenë i aftë. Sot kemi njerëz tillë që i kanë bler diplomat e veta, kanë shkuar nëpër shtete ndryshme, edhe kanë mështruar kokë, vijnë këtu dhe punojnë si mjek, edhe janë dëmshëm, nuk janë suksesshëm. Ndodh që edhe e vrasin pacientin e vet, apo e lënë sakat pacientin e vet e kështu me radhë. Për këtë shkak bisedo me pas kujdes to. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë hadith se ai cili mashtron, do thot, e merr dëshminë e rrejshme, ka labisu thaubi zur, ai sikur se ai cili i vesh teshat që s'jën vetat, është mashtrus. Dëshmi e rrejshme, dhe diploma jote është dëshmi, mi po që kjo do në hakun asaj, ajo është dëshmi e rrejshme është, ti e të dëshmu diçka që si jo për to, do ti ki vesh diçka tesha, edhe po thu se unë jam i til, kurse ti në realitet nuk je i til. Nuk je mjek, nuk je mjeshtër, kështu më radh. Bën dëm më shumë sa dobi. Dhe për fund pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë hadith, çka ka thonë men ghashana falesa minna, kush na mashtron neve nuk është prej neve. Kush na mashtron neve nuk është prej neve. Për këtë shkak besimtari me pas kujdes, do të mëllon hakun mësimit. Bile besimtari, robi i cili tutet Allahu te xhel, i cili pretendon devotshmërinë, do të më qenë prej njerëzve më besnik. Për njerëzve më besnik. Allah azina forson fejnë e tina, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.